2 prill, dita botërore e autizmit. Një mundësi e shkëlqyer për të folur për atë që shpesh nuk flitet sa duhet. Prindrit që kanë fëmijë në spektrin e autizmit. Po, ata janë të fortë, të duruar dhe jo më pak e rëndësishme. Shpesh herë janë ekspertë të vërtet komunikimit, që kalojnë ditë të tëra duke deshifruar gjuhën e trupit, shenjat dhe ndonjëherë edhe buzëqeshjet e vogla që thonë më shumë se fjalët. Më pëlqen ta them se në një botë ku shumë njerëz duan të bëhen ekspert të çdo gjëje, prindrit e fëmijëve në spektrin autik janë ata që e kuptojnë më së miri se askush tjetër se komunikimi është diçka më shumë se thjesht fjalët që themi. Është gjithçka rreth mesazheve që mund të dërgoni, qoftë me një shikim, një gest apo ndonjëherë me një heshtje të gjatë. Dhe po, ndonjëherë është një eksperiencë që duhet ta mësojmë të gjithë, se si të dëgjojmë më mirë, jo vetëm me veshët, por edhe me zemër e shpirt. Pikërisht në këtë intervistë do të flas me një profesor të shquar të shkencave të komunikimit, Bujar Hoxha. Ai është një prind i devotshëm që ka një fëmijë në spektrin e autizmit. Çfarë kujdesi ka ai si prind? Qoftë edhe si një person që posedon njohuri profesionale mbi komunikimin. Profesor, shpeshherë kur flasim për autizmin, jeni shumë i kujdesshëm se si shpreheni terminologjinë, konceptet. Nuk thoni fëmijë autik apo me autizëm, por thoni fëmijë apo person, njeri me spektrin e autizmit. Po, vetë diagnostifikimi i autizmit është në Autism Disorder Spectrum Syndrome në anglisht, do me thënë spektri çrregullimeve të autizmit. Çka do me thënë kjo? Do me thënë se nuk është vetëm një problem. Fjala spektër do të thotë se është më shumë se një problem. Do me thënë jo vetëm që nuk flejnë natën apo nuk flasin, po janë edhe sjelljet repetitive, janë edhe sjelljet e pazakonshme që ne i shohim, që vijnë direkt si, do me thënë, një kundërthënie e impulseve të trurit, të cilat japin komanda në mënyrë pak më ndryshe se tek njerëzit neurotipik, si që quajmë ndryshe. Do me thënë, këto njerëz neurodiversiv, sot autizmi ka shumë terminologji, do kisha thënë shkencore, sa i përket nomenklaturës shkencore, por nuk ka një zgjidhje permanente. Qoftë edhe fjala ASD, që është në anglisht rregullimi i spektrit të sjelljeve autike, ose qoftë edhe një profesor anglez e quan edhe autistic condition, gjendja autike, quhet si ta quajsh, kryesorja është nuk është vetëm një problem. Është problem, do me thënë, multiform, është problem multidimensional, si ta quaj. Nuk është do me thënë vetëm procesi i perceptimit apo i kognicionit, të cilë disa fëmijë më tepër ndodh në moshën e hershme, normalisht prej 0 deri në 18 muaj, prej 18 deri në 24 muaj, ne tek foshnja i shohim këto simptome. Simptomatologjia veç më është e njohur, por problemi nuk është një problem i prekshëm fizik, si ta quaj traumatologjik, që një specialist i fushave të ndryshme të mjekësisë do të mund ta përcaktonte. Por është problem multidimensional, që nuk ka një fotografi klinike, po ka një, në thojza, një fotografi të dukjes fizike, të sjelljes me një fjalë, të fëmijës apo të personit edhe të rriturat. Ajo që dëshpëron sot është se përkundër asaj se raporti deri para 10-15 vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka qenë 1/85, momentalisht po bëhet 1/25. Do të thënë çdo 25 i fëmijë faktikisht paraqet simptomatik të këtill dhe ka ardhur edhe frikat e prindërit e rinj, të çiftet e rija, a të bëjmë fëmijë apo jo, deri në atë mas ka ardhur duke u frikësuar se mos ketë sjellje autike. Po unë kujtoj personalisht edhe këta persona nuk janë shumë më të ndryshëm se personat e tjerë. Për shkak se mund të kenë të tjera aftësi të cilat ne nuk i posedojmë dhe mund të shfrytëzohen në shumë sfera të tjera. Problemi është i ekspertëve të psikologjisë dhe të psikiatrisë që nuk dinë t'i drejtojnë, për shembull, secili fëmijë për çka faktikisht është i aftë. Si prind i një fëmije me spektrin e autizmit, çfarë mund të na thoni diçka për jetën tuaj personale? Si ka ndikuar kjo te ju? Tek djali im simptomat u paraqiten fillimisht ne kujtonim se është diçka tjetër. Ditën e dytë pas lindjes kishte si sulme
epileptike që zgjatën prej 15 deri 20 sekonda. Dhe ditën e tretë pas lindjes u nda nga gjiri i nënës dhe u transferua në repartin intensiv tek fëmijët në klinikën universitare të Shkupit. U trajtua me ilaqe antiepileptike, do me thënë duke mos ditur se bëhet fjalë për diçka tjetër, as ekspertët se neuropediatrisë dhe neuropsikologjistë në klinikat e Shkupit, po besoj që askund në botë në mosh aq të re nuk i jetojnë dot këto simptoma. Dikur në moshën 18 muaj që u normalizu kjo situatë, filloi të tregonte me gisht, filloi të kishte funksionalitetin, do me thënë, mbas një periudhe, mbas moshës 18-20 muajshe, e gjithë kjo u ndërpre dhe filloi të ketë ato sjellje tipike që janë për autizëm. Edhe u ndërpre madje edhe komunikimi verbal tek djali im. Filloi të mos flas pra asnjë fjalë, siç është edhe sot 15 vjeçar. Kjo është një ngarkesë e madhe për prindërit, do kisha thënë, sepse këto fëmijë nuk bëjnë gjumin e natës si duhet. Domethënë, ekzistojnë periudha të gjata, për shembull deri në moshën 7, 8, 9, 10 vjeçë, kur ata akoma jetojnë me të ashtu quajturin sistem lunar të hënës, domethënë nuk dinë kur është ditë e kur është natë, ashtu siç nuk dinë një foshë deri në 10-11 muajshe. Duhet sidomos nëna të kujdeset me të, pasi fëmia është emocionalisht i lidhur me nënën. Do kisha thënë edhe me babën, sepse roli i prindit mashkull paraqitet më vonë tek fëmia. Përveç pagjumësisë që prindët e kanë, do kisha thënë me muaj të tërë janë pa gjumë, sepse ato fëmijë nuk flejnë. Djali im ka ndodhur që të mos flej 56 orë pa pushim, do me thënë ndodhin këtë vetë se është hiperaktiv, duhet kurdoherë të ketë një i rritur pranë tij, që mos të lejoj të ikë nga kontekstet sociale, sepse ka fëmijë të cilat ikin edhe nuk i gjen më, në rast se prindi nuk është afër tij edhe nuk kujdeset. Domethënë nuk kanë një koncept të caktuar për hapësirën edhe konventat sociale. Do kisha thënë se tek fëmijët me autizëm problemi më i madh është konceptualizimi i hapësirës dhe kohës. Domethënë konventat sociale që faktikisht ne i kemi shpik, njerëzit i kanë shpik. Sepse po të marrim gjallësat e tjera, në botën shtazore edhe bimore, dhe ato kanë një konvent të caktuar, por nuk kufizohet me një vetëdijsim aq të lartë siç është e njerëzit. Ato i kemi kudo. Edhe një person me autizëm thjesht nuk don të jetë pjesë e këtyre konventave sociale që i ka saju njeriu. Dhe problemi më i madh është të i kuptojmë këto persona. Problemi më i madh është se ne nuk i kuptojmë mesazhet e tyre. Ky është problemi më i madh, se nuk jemi në gjendje t'i dekodojmë. Vetëm prindët e një personi të caktuar munden në një mas t'i kuptojmë mesazhet se çka deshi të thotë ky fëmijë, çka deshi me porosinë e tij, çfarë kërkesash ka. Këto fëmijë na duken sikur janë agresiv, por nuk janë kurrë agresiv. Ato i kanë kërkesat dhe ankesat e tyre, siç i ka çdo fëmijë tjetër, por i shprehin në mënyra të ndryshme. Profesor, ju ligjëroni shkencat e komunikimit, konkretisht lëndët, teoritë e komunikimit dhe semiotikën. Po. Bujar Hoxha i Universitetit, çfarë mund t'i vinë ndihmë artit në shtëpi? I universitetit për fat të keq vetëm me punime akademike. Pse them kështu? Për shkak se për t'i ndihmu artit duhet ta kuptosh botën e tij. Punimet e mia shkencore janë rreth komunikimit dhe procesit të signifikimit, siç i themi ne, tek metakomunikimi që shprehin këto fëmijë. A do të thotë që shkencat e komunikimit dhe semiotika nuk mjaftueshme? Nuk ka një precizitet, një eksaktshmëri që të bartet një pjesë e mesazhit në anën tjetër të kanalit të komunikimit. Asnjëherë këtu nuk mund të jemi preciz. Edhe është edhe teorinë që kemi mësuar bashkë nga Peirce dhe Cronen, teoria e menaxhimit të kuptimit, që pikërisht marrin shembull me autizmin. Do të thënë, sipas Peirce dhe Cronen, në situatat e mosmundësisë së komunikimit face to face, njëri me tjetrin, ndërpersonal, duhet ndërmjetësuesi. Ashtu siç i shohim sot edhe në suazat e komunikimit politik, për shembull, kur duhet një ndërmjetësues nëse dy palë janë në konflikt. Situata e ngjashme është me autizmin. Ai ndërmjetësues duhet të jetë psikiatri në këtë rast. Duhet të jetë defektologu ose logopedi, që të ndërmjetësojë komunikimin e mirëfillt mes prindit edhe fëmijës.
Dhe ky rreth duhet të respektohet patjetër, sepse është problem multidimensional. Unë thash, për trajtimin e një fëmije me autizm duhet së paku 7 veta të ketë në ekip. Edhe këto kushte ne nuk i kemi në këtë shtet. Vetëm prindi është ai që e kupton drejt mesazhin e tij, sepse është 24/7 me fëmijën. Edhe tek rasti im, për shembull, ku bota akademike dhe artistike është ndarë me jetën personale, do me thënë ndonjëherë edhe kjo normalisht e paraqet një problem, sepse nuk je ti në gjendje çdo herë ti zgjedhësh të gjitha çështjet që ti parashtrohen para vetes. Te këta fëmijë pra kemi një autokomunikim, komunikim me vetveten dhe një metakomunikim, sidomos me teknologjinë që e përdorin ata shumë. Dhe mesazhi i tyre ngel aty në telefonin celular, ngel në televizor, ngel në filmat vizatimor, në sekuencat repetitive që i përsëricin ato kuadrot filmike të cilat ju pëlqejnë. Profesor, si mund të ndryshojmë perceptimi shoqëror mbi autizmin përmes gjuhës dhe komunikimit, duke marrë parasysh që jetojmë në një shoqëri paragjykuese. Si mund që kjo shoqëri të jetë më e hapur për vetëm duke i nxjerrë publikisht më shumë këto persona. E para e punës, asnjë prind, asnjë personalitet nuk gëzon ta fsheh problemin që e ka. Ato familje që e fshehin këtë problem gabojnë shumë, se unë problemet për shembull i tregoj për t'i zgjidhur. Kur nuk mundet 2 veta të zgjidhin një problem, duhet patjetër të përzihet i treti, dhe kjo është edhe me shkencë. Kjo është edhe me çfarë, edhe në filozofi, edhe në shkencën e logjikës, sido që ta merrni, edhe në matematikë, edhe në gjuhësi gjithkund. Domethënë përdorim një parametër të tretë për ta përcaktuar këtë proces të signifikimit që i themi ne semiologët. Edhe Charles Sanders Peirce, kur fliste për trikotomitë e tij për kategoritë e ndryshme të logjikës, me të cilat sajonte për shembull indeksin, ikonën dhe simbolin, patjetër e thriste interpretuesin, që është i treti në procesin e komunikimit. Edhe në këtë rast, gjithë shoqëria duhet që ti tregojë këto raste. Kjo është e para e punës. E dyta, duhet këto fëmijë sa më shumë të jenë bashkë me natyrën dhe me prindin. Ata diqysh funksionojnë ashtu siç funksionon natyra. Janë të zhveshur nga çdo lloj, si ta quaj, kontekstualizimi ose konvencionalizmi. Ne e dim që në shekullin 20 edhe semiotika ime shumë u konvencionalizua përmes Ferdinand de Saussure të tjerëve të cilët e shprehen shenjën gjuhësore për shembull, apo ato logjike më herët. Po mos harrojmë se edhe ajo filozofike e para mesjetës dhe gjatë mesjetës i ndante shenjat në natyrore dhe të konvencionalizuara. Ato natyrore çka janë? Ngryset dhe bieshi, dita, nata, rritja e natyrës bimore, shtazore. Fëmijët me autizëm rriten me këtë lloj parësie, mos i them primitiviteti që kështu quhet në shkencë, jo në konotacion negativ, po pozitiv të fjalës, të shoqërive të para, domethënë të shoqërive biologjike, do kisha thënë, të ndërtimit të shoqërive tona, të funksionalitetit të tyre. Ata jetojnë me këtë. Edhe unë e parashtroj pyetjet pse mos? Pse ne jemi të veshur me një civilizim të ri, të teknologjizuar, ku do të përjetojmë pasojat e determinizmit teknologjisë, siç thoshte dhe Marshall McLuhan. Këta fëmijë janë të zhveshur për këtyre problemeve. Kjo është pozitivja e kësaj. Profesor, a ka një strategji të qartë të komunikimit shtetit që është efektive apo më qartë që mund t'ju vinë ndihmë prindërve që u lehtësoj? Për fat të keq akoma jo, sepse defektologjia, shkenca mbi perceptimin, do të kisha thënë kognicionin e fenomeneve sociale në mënyrë të drejtë tek ata që nuk i shohin si duhet, ka ngelur në një nivel, si ta quaj, multidimensional, jo me referencë specifike ndaj diagnostifikimeve të ndryshme që jep mjekësia. Se këto shkenca rehabilituese dhe mjekësia duhet të jenë vëlla e motër në këtë rast. Nuk ka një bashkëpunim të caktuar mes njërën edhe tjetër. Se njëra ju flet juve për një person të sëmur, që është mjekësia, tjetra ju flet për një person të shëndosh, që është biologjia dhe rehabilitimi. Biologjikisht ne jemi gjithë të shëndosh, sepse kështu na ka dhënë Zoti dhe kështu funksionon gjenetika jonë. S'mund të jetë ndryshe, tek këta fëmijë është ndryshe, sepse Zoti i ka përcaktuar edhe gjenetika që ndryshe të jetë. Për shembull, te sindromi Down kemi një kromozom që mungon, ose që është shtesë, edhe që ndryshe funksionon tek këta persona. Tek autizmi flitet
për probleme gjenetike, po akoma nuk është e argumentuar. Ekziston një libër 2015 në Universitetin e Parisit, për shembull. Po s'ka kurfar argumenti të mirë fillt rreth kësaj. Nuk dihet për ku vjen ky problem. Mbasi që nuk dihet gjeneza e këtij problemi, atëherë të përpiqemi me mënyra të tjera. Po ashtu edhe logopedia nuk është ngushtëzuar, nuk është, si të them, nuk ka korniza vetëm e vetëm që të merret me autizmin, po merret me të gjitha në përgjithësi. Edhe këtu e shoh unë handicapin e specialistëve që e kanë. Domethënë merret, ma jep dorën ta çoj këtu ta marrësh këtë objekt. Ma jep dorën ose trego me gisht te ky subjekt, te ky njeri. Këto janë të përgjithshme. Këto mund të jenë edhe tek retardimi mental. Autizmi nuk është as pak retardim mental, domethënë nuk ngjet zhvillimi mendor në një vend. Po zhvillohet, ama ka disbalans. Për shembull, djali im edhe një peshë shumë të hollë dhe një gjyqpër shumë të hollë që unë nuk e shoh, ka komunikim vizual. Dhe parashtoj pyetjem se s'ka psikolog për komunikimin vizual. Që ai ndoshta flet me fotografi. Ndoshta flet si asociacionet e fotografive të ndryshme që edhe në teknologji ndrohen me ato frames të ndryshme që i kanë ose me bit per second e tjera. Ajo që i nevojitet këtij shteti është institucion, që nuk e kemi, ose stacionar, ku këto fëmijë faktikisht do flejnë, edhe prindi do të vijë, do t'i vizitojë siç kanë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe pedagogët, specialistët e fushave të ndryshme të mjekësisë dhe psikologjisë, do t'i trajtojnë. Domethënë ajo që i mungon këtij shteti është pikërisht kjo, po do kisha thënë jo vetëm për autizmin, por për të gjitha tjerat llojet e kategorizimit të sjelljes mentale, mos të them në një fjalë më të rëndë, se nuk duam ne këtu me anë të neurodiversitetit askënd që të ignorojmë në këtë aspekt, po duam që edhe këta persona të jenë pjesë e shoqërive të ndryshme, e jo grupe të marginalizuara siç i quajnë sot. Cila do të ishte këshilla për një prind i cili është në fillim të udhëtimit të tij me një fëmijë me spektrin autizmit? Këshilla ime është bashkëpunimi me psikologët dhe psikiatrët patjetër. E dyta, kurse si të bien në depresion. Depresionet janë të shpeshta te këto prindër. Mos të çuditen kur fëmia i bie kokës vetë me grushta. Mos çuditen nëse përplas kokën për muri, se ai kujton se ashtu duhet jetë. Mos të çuditen nëse thën ndonjë dritare, sepse agresiviteti i tyre nuk është agresivitet në kuptimin e plotë të fjalës. Njeriu agresivitetin e bën me vetdije. Ai që e bën me vetdije, dihet ku e ka vendin. Te këta fëmijë nuk është me vetdije, është gjenetike. Që do me thënë agresiviteti i tyre, do me thënë, unë dua ndoshta një gotë ujë të pi, unë dua ndoshta një copë bukë të ha, unë ndoshta dua të shoh një film vizatimor, por ai nuk din ta shprehë ashtu siç e shprehim ne, po e shpreh me mënyra tjera. Kjo është do me thënë problemi i autizmit, prandaj quhet neurodiversitet. Nuk janë persona neurotipik. Shumë shpesh edhe ne jemi neurodiversiv kur duam të sillemi jashtë konventave sociale ose të sillemi me vetë. Unë them njeriu që shkruan shkencës është autik sepse atëherë dëshiron të mirret me vetveten, të mirret me shkrimet e vet. Dhe pyetja e fundit, çfarë ndryshimesh do të dëshironi të shihni në shoqërinë tonë që mbështeten, pranojnë më shumë këta fëmijë? E para e punës do të kisha dëshiruar që askush mos më tregoj me gisht kur të jem në restorant, në autobus ose në aeroplan ose dikut me këtë fëmijë. Sot personave që sillen ndryshe të gjithë u tregojnë me gisht. Kjo është një perceptim krejtësisht i gabuar. E dyta, duhet shoqëria të dije se personat me autizëm ose me sindrome si motra neurologjike mund të kenë aftësi shumë më të mëdha se sa ato që quhen quasi normal. Kufiri mes normalitetit dhe abnormalitetit asnjëherë nuk është zbuluar në shkencë. Një situatë që e quajmë ne patologjike në mjekësi ka rezultate empirike. Shkon te mjeku, bën rezultatet, si unë që sot që shkova te dentisti, e pa që thami se kisha në rregull e ma rregull. Po te autizmi nuk shifet. Kush e di se çfarë MMR ti bësh ti trurit incizim apo kompjuterik apo nuk shifet. Truri është në përmasa fiziologjike. Do me thënë kjo gjë është e përcaktuar për tjetër kujt. Tjetër kush i zgjedh punët e gjenetikës që akoma shkenca, do me thënë nuk arrit të bëj kombinatorikës e kësaj logjike. Thjesht duhet t'i pranojmë ashtu siç jam. Ashtu që siç e pranoj unë një shok i cili mund të mos më doje.
Nuk mund t'ja hedh poshtë pikpamjet e dikujt tjetër. Mund të mos pajtohet, por jo t'i hedh poshtë, sepse çdo kush ka të drejtën e ekzistencës në këtë botë në mënyrën e vet. Faleminderit për kohën. Ju faleminderit juve për intervistën. Shpresoj se jo çdo ditë do t'jetë 2 prilli për këto prind. Shpresoj se edhe ju gazetarët do ta ndërgjegjësoni këtë situatë, për shkak se është koha kur çdo 25 fëmijë mund të ketë këto sindrome dhe nuk duhet t'i shohim si fatkeqësi. Sepse një ditë ndoshta ata që e komandojnë këtë botë, këtë politikë, i kanë pashtu këto aftësi që s'mund t'i ketë çdo kush. Duhet t'i shohim si aftësi specifike, si aftësi të mirëfillta, e jo në kuptim negativ të fjalës.